Cil don ma shumë, don të kesh 10.000 veta live apo 10 TikToka? E? Cil ke shef ma Ti mos shumë? i bëj pyetje aq të vështirë, o vlla, se ai nuk Jo, është. ja, do ta thjej unë pyetjen. Njerëzit më vinë vetë, mo, i kam kaluar unë 10.000 vetë. Ore, s'është përgjigje kjo. S'është përgjigje Ore, kjo. Kam puna e kaluar se nga ti pas ke pas 50.000 veta në live. po. Unë për 10 du 10 TikTok universe, 0 rob të kem live. O Klevis, Pra, pa i thot fama, fama. I zoti Çela, i ke pasur 10.000 dhe tani ke 200. Ne themi si je, jo si ke Kush tha që kam qenë, si 200, je. po, kush tha që kam 200, po? Sa ke? O, quna Klevisi, sa të 300, kapi kush Luli, ka po shkon Luli 200? ju ke O unë. vlla, kam 1800 veta. Ose unë. kalon njëri nga të mitë Klevisi, fatushi kalon, Po, ti je kalon. TikTokeri Për më i 400 lodhur. veta ke, 400 Je veta ke. tiktokeri më i lodhur. 400 ka o prof për rejnë. Po është tiktokeri më i lodhur, ore. Ka dhe ma pak Tiktokeri më se i lodhur. unë. Ka dhe ma pak se unë, ka 400 veta. Maç i zi, po normal që maç i zi është, o gjata. Maç i zi është. Maç, U, në daja, o le dio. maç. E u po daje se pas ka Maç e mërzit qa daje. maçi. E pas ka mërzit dajen për Ja maçi. Quna myt jam. Ore shumë, ore vlla, ka mbaruar, ka falimentuar vlla. 350 veta. ka. Gjoni mua, faliment. La falimenti. O vlla, pse se mbyll lokalin sa ditë më zdihet? Mbase bën kurioz Pa, njerëzit na të inati, prapë që vin prapë. Këtu do mbaj, na inati. Ë? Na inati, këtu do mbaj. Po më cilë ka i not? Po Nuk më uli çfarë dot, kot? valla. Po s'më uli dot, valla. O çfarë kot me lokalin hapur o vlla, Nuk dy uli vet. dot, valla, po, Një vet. Nuk kam sjell, dëgjoj mua një sekond, nuk ke sjell as ti profesor, as Fabio Lala, as Jo, re ke Laçani ardhur me forcat e tua, re. me forcat e mia që kështu Bravo, na bëni politikë këtu, ë, të keqe. Je lodh, je lodh. O vlla, puna e se po e mban lokalin hap kot. Po më si, kush të ka shamur? Po s'ka që le ta mbaj kot, ka problem. Kush të ka shamur si? Po e mban hap kot ore. Nuk të vri mendjen, fare. Ku di Po e qamë, ban s'kom pa hapur qamë kot. për zotin, se më ka je gatru. Po e mban hapur kot ore, zoti Nuk kam Çela. qanë në TikTok, Bravo, hiç për zotin. Mram jam fut pak e se. Po, hajde, hajde, bëni çik like çuna, bëni çik like. Bëni çik like për 1 milion. Bo, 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 500.000 like. O, Klevis, Klevis. Nuk ma ktheve përgjigjen. Cil dëshiron ma shumë? 500.000 like. Klevis, nuk ma Ma ktheve përgjigjen. Ti je intrigant këtë ti përgjigjen. Ma ktheve përgjigjen. Kush, cil ka shef ma shumë, të kesh 10.000 veta live apo 10 TikToka? Po më bëj krenar. O, Viktor, nuk jam të kuptu, o Edhe vlla. Laçani është bërë Çik intrigant. like, shumë Zoti like, nuk jam like, du të like, kuptu like, se like, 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 like. Qa je Laçani? Ore, pse s'ja kthem përgjigjen Fabios? o? Po s'dua, pse qa jam i detyruar të kthej përgjigje juve? Ai tu më thonë, për zotin. Pyra i të pyeti si shok. Po s'dua, fare. Ore Fabio, Ha, do ta kthej përgjigjen Klevisit ty apo jo? Ja ktheve unë, thosh 0 Ore, rob. profesori ka 1600 veta, o Laçani, e po beson ti? nuk s'kan përgjigje, No, o no, burr. profesor, je shumë i gjë të ke. Ka shoku. Bje kurr. Ku ti thua shok ti? Ta Shok e që del kete, punë- ti nuk bje Jo, një kurr. sekondë, ti ere profesor. Ku ti thua shok ti? Që del tu në live dhe thotë flet tu në live? Unë mos përmend një emra këtu në komente për E, asnjë. i zë ke ti profesor. Futni hiqni Ti- ti Albana, profesor hiqi ke i Albana zë. Dibrani, hiqi gjithë. Kush të Ti- përmend ti- një emër këtu? A, Se unë nuk Fabio, përmend një Fabio, emër Fabio, askund. A, Fabio, manga të erë, Mbyllja bo, zërin bo. Fabio se unë jam mbylla. E, ti ke i zë profesor se ti s'bje kurr. Këta ke këta ta kam ziliun dy. Shef kam vërtet shafi herë me ta bloku TikTokun, a me të ra në virus. Por ti mos me ra robi herë vesh 1800, 1600, 1400, 1500. Po vlla, edhe Erdhe- duke dajtur kotore. Po, kur të kam pa e dit, erdha ty unë, Po Pablo. i shkruj koment robi, thosh, ku është profesori, është ashtu u dhje në banjo, me 900 veta live të u dhje. Thosh, imagjino, ku ka rrit puna. Si e nënë. E mylle, ha. Pa pak uja. Ore zoti Çela, zoti Çela. Po si që shkot me sëngim, po pse që shkot fat? Kush Fabio? Ti o ti. Jo, unë që është tamam me gjithë shpirt. Oh, i deri. Oh, i deri, s'ka paguar taksën. Doli orizi me viza. Alo, po hy mrena që do pish. Nuk më sha kush mu, se s'kam sha njeri unë. apo. E qa na ka gjetur, e qa na ka gjetur e çuna. Ua S'ka pse më sha- Pablo. Më sha kush, Ua, se nuk bravo. nuk kam sha njeri unë. Nuk ka pse më sha kush. Kishte ndrysh këtë mishi dhe këta. O, bo, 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 bo. A orte, Klevisi që ka shumë i dëpt, bashkë me mu sonte, unë e Klevisi më dëptit. Edhe Ore, vlla. për që... A zot pa ishe, zoti. Po shlili ka zotin Edhe, këtë mes. edhe më pëlqej zhon Madje, madje, gjy sekondore. Ha. Kaloi Semi këtu e provokova unë që mos i gjuante ndonjë gjë për provokacja, se po i thosha jemi i dobët, je kështu ja ashtu që t'i vinte keq atij për kunj për shaka, të vinte t'i gjuante ndonjë gjë. Si plazi ka një fare iku valla. Unë thash se tha ta Komando provokoj. njëri, apo? Mos komando njëri të më gjuhet. O valla, Edhe ti, Zhan. ore fare iku valla, nuk e po Edhe- iku edhe nuk e ti- Edhe ti profesor, ti profesor ke një gjë të mirë se ti restorantin e, e menaxhon vetë, nuk ke menaxher ti me pagu. Po profesor, e ke thonë, e ke thonë një herë në fillim. Të qifsha kurvën, e ke thonë edhe herën e dytë, po edhe edhe një herë. Po të lajmëroj, është herë e tretë. Se fjala Kur e qifsha thashë? kurvën është E ke thënë është herë e dytë që e ke thënë. Po edhe edhe një herë shikoj çfarë do bëjmë pastaj. Thash unë tani qifsha Nuk do të duroj Jo, më. por se vlla. unë se gjova që unë. S'do të duroj më. Se intrigën ma bëre me atë mustaqe miun, pak dje. Me mustaqe miun, doni të qiheni qiun ju, s'më intereson fare Jo, mua. ti e fute ti. Edhe Dakor. mos më bë si njësh mua këtu në për live. Ore deshe të qishit u qit puna juaj ore. Më kupton, ma fute ti këtu në live mua. Jo, s'ta Kam futa një unë, ditë ja rjeshe fut do njëri them, tjetrit. mos e fut, e fut ti, e fut Fabio Lala, e fut dhe Ja, ai Nazar, futet e njëri fusin tre. tjetrit o shok. Ç'mu Ju kam të unë? tre e fusi. Edhe është shprehje djali, jo më nuk është po nuk të ofendoj njeri. Mos, e, mos më ndoni se do më vini para mua ju. Se jeni bërë një tuf juve, po më vini, gjë, po më vini mua para, po ju duroj shumë, po po shpërtheva unë pasaj. Çfarë do bësh? Do kaloj na vishirje, se s'do mbaj përgjegjësi më pasaj. Kaq po të them. Po, jo, kaloti. Është herë e dytë që thua qifsha kurvën. Mos më thuaj, Nuk mos të më thuaj më thash. këtë fjalë. Ore, nuk të thash tyre, trangull. Shkarko live-in e dëgjoje. Është shprehja, E ke iku thonë, e i ke qit thonë kurvën. ashtu meme, ka dal meme këtu. E ken meme. Ore, jem mirë ja apo jo, ore? Ore, jem mirë ja apo qysh, o Ka shok? goditje për rob, ka goditje për rob. Po djali, ti ke Edhe një ilaçe. gjë, edhe një gjë, një gjë vetëm ta them, ta ta ta, ta theksoj. Po s'do ta them me emër, do ta them me kështu me me E kod, thoj me kode. me kod. Shok kam atë shokun. Po. Kurse juve ju kam jo këtu për live, ka 7 vjet sa ka këtu, e kupton? Po. Shok kam atë shokun. Bravo, Tani ne mos s'na më ke shok. ngarkoni shumë mua, Ëh. se unë s'po ju bijem qaf, vlla. Po kam Ne, një ne as s'po po më bijem shajnë në qaf. familje këtu, ças po më shajnë, e kupton? Ata Ashtu që të kam shajnë me e kam familje qaf. shaj, djali. E kupton? Ata që të shajnë me familje shaj. Po kur më shajnë juve, unë i bi blok këtu. Kurse ti, kur, kur, kur vite ty unë, si bën blok ti. I shikoj unë aty, si bën blok ti. Oh. Jo si bën blok, po si bën as mute. Oh. I bllokon ti ata që më shajnë mua asnjëherë. Asnjëherë. Unë e kam full me blok. Ti bllokon ata që të shajnë tyre, jo ata që më shajnë mua, ata që më shajnë mua ti lë atyre. Po për të gjithë, për të gjithë na shajnë, Jo, po, se Albi. po shajnë i futur këtu të gjithë na shajnë. Shajnë vetëm mua dhe ty, e këtë apo atë. Ni, unë Gjithë di i të shajnë vetëm ata. kaq, që tek Ai unë nuk nuk thotë, e, ndodh që ty o, të vlla, shajnë. Në një në një 2000 veta, çfarë do bëj unë me me një gisht? Me Tani 2000 veta, unë them çfarë do kështu, bëj? Klevis, gjoj një sekond gjë. Bën do të gjithë Kush të kesh 2000 veta aty, bën do të gjithë ti ti Dëgjoj, bllokosh dëgjoj. gjithë me radhë. Unë S'bën unë do bëj gjë. unë bëj diferencën. Shiko çfarë them unë. O çuna, ju që shani nga familja, Laçianin, Klevisin apo Fabio Lalën, u qifsha robt unë juve direkt drejt për drejt. Thohet e ti Klevis këtë. Unë e kam thënë valla. E po, këtu, këtu ngel. Ne, kur e kam thënë unë të nesër ke dalë ti më ke ulur mua. Me të Jo, Këtu profesor, ngel o ti. profesor. E ti nuk i O, shan profesor. ata që na shajnë ne, O, vlla, se i profesor, kete ja, live jo. dhe i do të bëjnë like. E ke restorant kupton? serioz. E, e kupton Klevis? Ky është ndryshimi vlla midis meje dhe teje. Se unë nuk dua të rri në live me Laçianin, në qoftë se e shajnë me familje tek live im vlla. S'rri dot, sepse më duket sikur po e shaj unë Laçianin, jo sikur po e shajnë këta. Dhe s'rri dot o vlla, le të jetë Ore, po Laçiani shaj një djali o më i Laçian, keq. kam shan ndonjëherë ty unë o vlla. Jo. As këtu në live, as jashtë live-it. Kam shan ndonjëherë unë ty profe këtu apo në jashtë live-it. Jo re vlla, po asnjë s'kemi Po sharë. qa keni me mua vlla, se keni një apo më kundërvijeni mua vlla. Jo kumari, jo 57-at, jo kazinoja, jo pidhi Ore, unë isha Los Abixhos vetë jetë e Aleksi, ore. Pa e kanë alini rata, se u bët bajat atë qipe. Ore, isha Abixhos Bolla na vetë lodhët diu. atë. Bolla Ore, se më isha keni lodhur Abixhos. zemrën shpirtin atë. Bolla se s'ka më lezete. Po mirë ik los bixhoz, do të lozësh ik loso. Ç'a them? S'ka në gjë më bu. Do të lozësh bixhoz ik loso. Në rregull. Fiton ti. Më ti një mua, pse del aty e thua mos i hidhni gifte djalit? Po ç'a i thua ti të? Mos i hidhni gifte. Po. Por e vëlla, i hidhni gifte O ti Klevisit, o po. këtë përgjigje mua, pse thua ti mos i hidhni gifte? Kush Sepse je ti vetë që los thua mos i bixhoz. hidhni gifte? Kush je ti e vëlla? Kush llogarit ti? Ore, Qa je? je, ti los bixhoz. Qa je? Dhe je thjesht kot ronxho ponxho kështu kot. Çfarë? As gjë si je, qa je ti? Kot na bën ti si thua? mat kot. Aida Po si do nuk të më kam heqësh për mua bukën avokat e goja ty ti, e më t'jesh ito. mua keq, kam qenë ai keq unë dy. Ç'a bën ti me lekët që të hedhin njerëzit? Si qa do bëj unë, qa do qa do dua unë do bëj vëlla. Të jap llogari ty unë qa do bësh ti me lekët e Shumë tua. mirë. O çuna, i hidhni lek Klevisit të lozi bixhoz. Vini o mirë se keni një javë ca, po më stresoni atë. Edhe kur vi mua Hidhni veti lek vini prapë te Klevisit mua pastaj. të pi drog. Por, hidhni lek. Ti as drog, as loz, as kumar, as gjë. Ç'a bën me lekët Hajde që të hedhin verifikoni. njerëzit? Kur të doni hajde verifikoni. Qa bën me Vetëm një- kështu me mos më lek? bëni në live, Qa vetëm kështu mendimin? mos më bëni në live mua. Ç'a bën me lekët Intriga që mua të mos hedhin më bëni njerëzit? në nëpër live, or shok. Ç'a bën me lekët që të hedhin njerëzit? Do tregohu i sinqert. Unë me lekët Ta që bëj më unë. tani do iki do los bixhoz, ua thash. Bë, bëj çfarë thuash, valla, s'ti jepi, s'të kërkon njëri llogari valla. Po ti ç'a bën me lekët Kam që të hedhin kërkuar njerëzit? ai llogari, unë ty ja bën ai ta bën ai. Kam kërkuar Ore ai ti llogari. ç'a bën me lekët që të hedhin njerëzit, o shok? Po Fabiola, kam kërkuar ai llogari. unë. Ç'a bën ti me lekët që të hedhin njerëzit, ore? Ç'a bën me lekë që më erdhi njerëzit? Po. Ç'a jeti babai im që t'jap llogari ty? Ore, unë Ah, të isha, kush je, ta, që t'jap llogari unë të isha, unë të isha në vend babait tënd, ta kisha marrë shpirtin ore. Ore, një sekondë, një sekondë. Dakor. Ore, ç'a shpirti do marrësh ti po? Baba Po, im po. jeti që më kërkon mua llogari. Unë jam shoku jot edhe po mundohem të të them që o djalë. Qa shoku im, të më dalësh tu mua Po. për live të më bësh me me mua këtu të më. Jo, re, jo. Më ulesh Ti mua këtu vërteto, ti. ore, vërtetova njerëzve ti ç'a bën me lekët dhe më shumë do të hedhin këta. Dhe unë i pari do të hedh. Po vërtetova njerëzve ti Re, që ti je, o, profesor, i përdor je, lekët për mirë, o, Klevis. Nuk ka lezet çu valla, se ke bërë Ti s'ka bajat fare, lezet. ti qa motrën pith. Nuk ka lezet. Jo, re, çu. ndrysho ti, Një re. shok, që është shok, nuk del këtu të bëj kështu. Ta kam thënë në privat unë disa herë, re. Po ti Po na qa i bore ke, për qa? topsi në privat. Po qa ke valla, të kam bërë ndonjë gjë të keqe ty. Ta apo kemi ndonjë thënë në apo privat, qa ore. ke? Ta kemi thënë në privat, ore. Ta Ku janë kemi lek? thënë në privat. Ore qa ke valla, qa do? Se s'po Ku të janë kuptoj. lek? Ke një natë ose na ke ngrënë në pabes. Po qa të kam bërë pabes? Qa të Na kam ke bërë? ngrënë në Ka marrë pabes, o 100.000 vëlla. euro ty unë e të ngra pabes. Na ke ngrënë, ore shën si ka 100.000, 5.000, 3.000, shën si ka. Pse do t'jap 100.000 euro unë ty që ta O shkruash valla, pabes? gjoj sekondë, gjoj sekondë. Ha. Unë edhe e kam nivelin 34 tu, apo. Po. Edhe kam hedhur, edhe kam edhe kam ndihmuar, edhe s'kam Ore dalë ke të vajtur këtu. ke hedhur gjithë andejti ku ka dashur qefi ty, puna jote, ç'po më duhet. Po, po kam ndihmuar njerëz. që- Hë. E kam ndjerë unë të arsyeshme se kështu e kam thënë në shpirtin. Hë. Tani mos më lidi mua këtu në live të më thuash mua të shifsha. Jo, shifsha s'ka, jo, kurvën, jo, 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 nuk e do ke thash, thënë jo, është se herë ti- dytë që e thua. Ti, jo, jo. Është herë dytë. Thash, Një e, shok, o, që është një Klevis, shok tamam, O Laçian. Klevis Ne më kemi- më Klevis më Edhe Ne na kemi thash si tu, shprehje, po, vlla. Klevis dëgjo. O Klevis Tash, mos o as kap. më mbjeva asgjë, mbylli O, këtu Klevis. O Klevis, e mos o kap. Ti mos o vazhdove, kap. vazhdove, vazhdove. O O Klevis, Tani Klevis, s'det o, shumë. o Dako, si në të bëme, mos o kap ka gjë, se me thanë profesori ty qifsha kur në unë s'rri live. Në unë me thanë ty s'rri I profesori, është- ai tha i qifsha kurvën si se kam më shpej ha mos ja shi në unë. Nuk tha ashtu, mos Po, o kap aty. Iku Mos thash o i kap qimë aty, se kurvën nuk nuk ka vdejti, gjë. Në kuptimin që iku o vlla, nuk e pata unë për ty ore, se ti keq interpreton gjërat, o shok. Mos o kap aty. Të është ti. Ai Su ka ky për gjëra thot- kodi ose ne jemi dhe na jugu, Laçianin e kemi na veriu, po i kuptojmë gjithë, si jemi shqiptar, po i kuptojmë gjithë, E, i dim atë atë prej. atë një ra Moisia. Jo se nuk e kem muhabet nuk. Ë, E kupton ose ti çela? Problemi është që do kjo thot ku janë lekt. Që mos të ndihesh në siklet o Laçian. Hapeni lojën. e. Lekët i mban plaka vlla. A me pim, kemi edhe halle këtu. E kupton? Edhe Jo. këta na duhen tani, na del profesori këtu që los me mua ka që në fillim që në kohën e qepës. Po. E kupton që se fuse njëri e ka fut ky babaxhan këtu, jo se e Po, them po. për të mburrur, që ka Po, bërë ore. të madhe po. Po, ore, Se ka po. fut njëri e vlla, unë e kam fut. Po. E kupton? Po. Tani Ta ndel ka ti bërë mua mirë, këtu, Po, ore. e më O, thot ti si gjigant, bare gjigant, pisi më, ore ti e o, fut këtë në live, Laçan, futesh me këtë natë për O natë. çan, Po. Ta të Moisia, bjerë po dy ç'a këtej, je po ti? ta shok, Spion? edhe këtej fillon pasaj. Jo të shifsha kurvën, jo... Lean, a je Jo, jo, spion? jo. Djali. Je nga vlla. A kemi a kemi folur në privat ne? I ke vlla. Me ty, me Dajon, me Po vlla. E mbylla Shokët e muhabetin tjerë. në 7 natë vlla, kam dhe unë streset e mia vlla. Ke streset e tua? Shumë mirë. Po, kam Tata- hallet e mia. Siç ke Tani- ti hallet e tua, siç kanë gjithë hallet e veta. Ore, unë të kisha një shok që të më thoshte hajde t'i zgjidh unë hallet, po bëj si të them unë. Unë i jepja dorën, i thosha faleminderit. Kurse ti nuk na the faleminderit, ti the Se i më na çani karin Se se tavolinën. natë kur, e, për një sekond, se se erdha natë kur tash unë atje në privat. Po tani o Klevis, Se unë si isha erdha? një, dëgjoj një sekondë dëgjove. Tre ditë i rash telefoni, s'më hapet telefoni, s'të ruhet kari. Fare, s'u ruhet kari fare. Troç muhabeti. Ulla, po ti të merr Ti pjesë s'u mëngjesit. ruhet kari, dhe këtu në live te të kam rënë telefon, ç'a më rënë telefon, Ti të kam rënë. ti ti të merr në 5 të mëngjesit o shok. Qa e, gjë justifikime kot. Ore ti të merr në 5 të mëngjesit ore. Le, le. Shok me Ore llaf. Klevis. Ti i the robit tavolinën, ik po më çaj karin, po ti se kupton çaj ke thënë. ore. Jo, si kam thënë ashtu. Të kanë ardhur njerëzit tavolinë për të ndihmuar dhe ti u shpreh mos ti u shpreh sikur Pa ti u shanse. shpreh mos besim. Si kam thënë ashtu. O Laçian, a e di si i bie çka ka bërë ky vlla? Të vi unë në Laç tek ti, ti do më ndihmosh me të gjitha dhe unë të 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 le të kuptosh ty që unë s'ta kam besën. Ore profesor, Çka një ka sekondë. ku vlla. te ty pastaj vlla? Pse? Ore të themi realitetin, o vlla, një sekondë o vlla. Ku ti thua shok ti për shembull? Kujt i them unë shok? Po. Tani, Ape- ape në qoftë se lule. ti Ape lule. nuk e konsiderat për Dajon, Hape Klevisi mos i bin tjerë se unë i bjem ja refuzu pastaj. e more vesh e Klevis. Po mirë, o, tani për për kaq sa më një, as kam mbajt ndonjë gojë, as tu në live, as jashtë live-it, jo jo ty, po asnjë. Pse më del mua këtu në live valla? Për çfarë ma bën mua këtë live? Se na i bëre malore në privat, o vlla. Si ta bëra Edhe malore nuk në privat? Po, na i bëre malore, na na. Unë Se për hape vete- tre ditë telefonin o. Unë për vete Na i bëre kam malore, o djali. Unë Tre për ditë vete kam telefonin se besim. hape. Na i bëre malore, e kupton? Sa ta bëra malore po. Ta bëra malore. Po na i bëre malore. O, unë për Po e vete ndryshon kam muhabetin te Daju ai sepse nuk e vazhdon dot. Se e di që ka gabuar dhe nuk thot pare gabova. Sa herë Jo, jo. ka marr, gjë këtu gjë. Jo, ore, Sa herë dale, e ke dale, marr një Dajon? sekondë, valla, dale. Po mirë, o mirë, Ore, një sekondë, valla. E ke S'po marr them gjë, Dajon valla, 100 herë respekte. telefon, gjë Ore, gjë ti. respekte për Dajon, lem rahat, valla, respekte për Dajon. Po kam dhe unë Ore. hallet e mia, siç ka Daju hallet e veta. Siç ke ti hallet e tua, siç ka ky hallet e ti. Po Siç ka i problemi ti hallet e aty- ti. Ore, problemi- Ai tjetri, tjetri, tjetri. Problemi aty ku qëndron? E ke marr Dajon 100 herë në telefon dhe është përgjigjur 100 herë Po pozitivisht. valla, ti pse Të doli thot tu Dajua, te, te prit. mos i një gifte këti, pse the ti? Prit ore. Luqe, Ore, faleminderit. ore, lere Dajon valla në punë vet. Ti, Po, pse po the t'jap- doli këtu? Ore po Ti, t'jap ti pse arsyen. dole, pse dole këtu ti se mos i një gifte? Se pse po t'jap arsyen? Se? Se Dajos që që 100 herë të ka hapur telefonin dhe të është përgjigjur, Ka kërkuar ai i ke llogarinë thënë në për gjërat e tavolinë tua sa kam personale besën. ty. Edhe një herë ore. Dajos Dajos ka kërkuar ai një llogari për gjërat e ke tua. të fala personale. na Dajua se po shkruan këtu dhe po pyet ore. Ha. Thot, në 100 herë që më ke rënë telefon jam përgjigjur. Pse i ke thënë Dajos tavolinë që s'ta kam besën? Ti. Si kam Prandaj thënë dola unë. unë këtu. Prandaj kam dalur këtu sepse ti i ke thënë Dajos tavolinë që s'ta kam besën. Jo, si kam thënë atë. Atë i ke thënë nuk Klevis. U stresova se s'po më hapesh PayPali me pak fjalë. E u stresove ti dhe si kishe besën Dajos. Ne ka pas faj U Daja. stresova s'po më hapesh PayPali. Edhe kishte edhe Po, edhe hapesh edhe i the. PayPali. Po Ore të vlla, bia po aty ti. në telefon, s'po e hapi. Ore Klevis. Po njerëzit po të ndihmonin. o. O më duheshin lek, vlla. Ore Klevis, Ti po ikja njerëzit se po të kisha borxh. Po mi Ore Klevis, kërkonin njerëzit po borxh. të ndim, ore njerëzit po të ndihmonin. o. Ore njerëzit po të Të do ndihmonin. të o, hapu Klevis. PayPali, se unë s'di, jam out. Po erdhën ata, ishin në tavolinë me ata të dy, o, po mundoheshin ore. Gjarti. Po mundoheshin, e Ajo kuptoni? tjetra gju 30 lule, kur janë për të kap lule zgju një. Po mundoheshin ore, që të, të zgjidhin hall. Ti i the unë s'u kam besën edhe u çove ike. Jo, ashtu si kam thënë unë. Ja ku e ke Po aty. ata i ke thënë ti. Jo, Ti i ke thënë në sy, e di çka i ke thënë ti? Pse o i ke thënë do ta dish edhe ti kodin e PayPalit tim? O Klevis. Por në kuptimin që duhet normale që duhet ta di vetëm unë pe atë kodin apo. Po kujt i thoj o Klevis? Dajo. Ma jep ti mua një sekond, ma jep ti mua të bëj pyetje. Mhm. Natyrshëm, përgjithësi. Ma jep ti mua kodin e bankës tënde? Po, Po në qoftë se Jo, unë ti, po ta po, Po në qoftë se në qoftë se ti po më nxjerr nga rruga e keqe që unë jam futur dhe në qoftë se ti po më hap bankën, ti po më mëson çfarë të bëj. Po ti po më shton jetën mua, më Po vlla, të mora 3 ditë rresht telefon, pse do ta jap unë PayPalin, ha? Ore Klevis. Pse s'e hape telefonin? Ike then dajos nuk të kam besën për tek Ore pse s'e hape telefonin, lere se s'i kam thënë gjë unë. Ja ke Dajo. Po e Po e refuzon çat ka thënë. Mos kemi llafe. Dhe unë prandaj më ka ngelur qefi, s'më ka ngelur për veten time. Po Dajos nuk i thoj dot atë llaf. Se Dajo në një një vlorë tër biznesmen i arop. Lodh edhe trurin me ty. Të përgjigjet edhe ty në 2 të natës, në 3 të natës për çdo gjë që ke nevojë. Dhe ti mbas vitesh që ai të përgjigjet, ti i thoj unë s'kam besën të dish ti kodin e PayPalit. Ore djalë, i ke bërë 2 milion euro këtu ore. Po tani, po bërë një 3-4 mijë dollar në, në muaj ke bërë shumë ore. Mos e di ti se do bësh 2 milion euro prap, edhe nuk jep, edhe nuk do të shikon ai kodin e PayPalit. a. Po mirë, normale është si çdo njeri do ta ketë vetë kodin e PayPalit. Shumë e thjeshtë. Ti o je budalla, o nuk kupton, një nga këto dyja. Pikë. Jam budalla. O je, o nuk kupton, o vlla. Ore Klevis, unë do vete te Laçiani, Laçiani do më presin në Laç, unë e kam kokën në thes, Laçiani po më merr, po më fut në shpi, Laçiani po më mban me të ngrënë me të pirë, unë t'i them s'ta kam besën o vlla, ty do vet, ku ti gjë, do të ruaj unë ty tani çfarë do më bësh ti mua. Ky më merr po më fut në shpi, unë t'i them s'kam besën. Çfarë kari dua unë aty pastaj? Ore dale një sekondë, vlla, dale, qetësohu. Thash unë dy radhën e parë kur u futëm live, ka një javë, sa ka, nuk e di se mbaj mend tani. Që të thash, o vlla, ju në punë tuaj, unë punë time, jeni në rregull, respekt, e le dal unë i keq, o vlla, se. Po shumë mirë, pse të vjen hidhur ty që njerëzit ta dinë të vërtetën? Te mos hidhi lek ti, jo menaxheri, jo ti, jo, jo ai. Ku duhet ty vlla? Te të vjen, pse nuk të vjen mirë ty se unë them të vërtetën? Vlla? Ti ke lek të tua, po i llogarit ty. O profesor, erdha për 2 minuta. Vazhdo Laçian. Po mirë, në rregull o zoti Çela. Kur ke dashur ti mua kam qenë këtu. Kur kanë dashur të tjerët kam qenë këtu apo? Jo? O Klevis. Nuk po mirë, gjë që po më. Po lere. O Klevis, edhe një herë tjetër. Ti more djali ngatërron gjërat dhe i ngatërron shumë. I ngatërron ti valla, ti mos më fut mua në gjërat e mia personale valla. Se unë s'i futem një njerëzve gjërat personale, as kujt valla. Dakor. I kam shok njerëzit, po s'i futem gjëra personale. S'i kërkoj llogari vlla. Ore vlla, po na ke kërkuar lek se je në hall o. Na krahu tjetër po të allkari. Po vlla. Po na krahu tjetër po të allkari po në shok. Po kërkuar vlla, se po po ma zën gojën mua dia po po çfarë. Po tall. Ore po tall kari në krahun tjetër, o vlla. Ti po tall kari me ne që po na thoj më ndihmo. Po të ndihmojmë ti tall kari me ne. Qysh tani? Të tallësh kari ti me lekë mia? Se kush po tall kari? Po çuna do t'i bllok këtyre që thon shan ky shan ai. Bllok, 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 bllok se nuk i japim dot audiencë askujt. Bllok, bllok, bllok. Në pith të motrës të vend, kush do audiencë duke na shar. Mu në pith të motrës, bllok, mos lini njeri, bllok, jo mute, po bllok, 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 bllok. Futi bllok, blok pith të motrës e duan audiencë, bllok, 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 kush shan? Bllok, shpërdhe Europë në pjesë. Zoti Çela, Në ka një njeri këtu që do që ti të ndryshosh dhe të bësh diçka për mirë, i pari jam unë. Ty mund të dukem i ashpër. Por i pari jam unë, o shok. I pari jam unë që dua që ti të ndryshosh për mirë. E kupton apo jo? Po ti ke disa, nuk e di vlla, fiksohesh për një gjë dhe nuk bën hapa mbrapa or ti shok, nuk ka burrë nënë të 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 të, të bindi ty ty po t'u fiksua një gjë, ti nuk kthehesh mbrapa o vlla. Po qysh ore ti thosh ti dajës pse do ta dish ti kodin e PayPalit tim? Ai po thot hajde këtu që mos të t'i han lekët bota, t'i hash lekët ti. Ti e shikon vetë historikun e lekëve, or ti shok, ai thjesht po e hap se do ta do ta shtypi ai. Ti i thoj sille telefonin këtu, pse do të dish ti kodin tim? Çka është kjo ore Klevis? E normalisht Dale ore avash ose ka, ka vite tjetër që të hap telefonin për çdo hall, për çdo problem, o shok. Me 1 milion halle, që ti ja di dhe hallet ati që pati. Edhe prap nuk të ka thënë kurrë jo për asnjë gjë. Tani qysh i bie? Edhe mos mërzitemi ne, po do mërzitemi. Mërzitemi o vlla, sepse ai ishte aty dhe ti ja bere, se po t'isha unë të ma beje mua. Edhe ti ja bere, pse? Tani o Klevis, se të ka bërë dëm Y vlla. Mos, mos i, ore, se je djegur na qulli ti, mos i fry kosit, ore. Se tjetrit ka ndihmuar me shpirt, o shok. Mirë, mbyllë, ndrysho temë. Ah.